Albanezi, albanese, albani, që janë gjithë oriundi, thot, dhe te Zanichelli, oriundi, originari dell'antica Albania. Pra, janë njerëz që kanë majtur mbiemrin vetëm për të treguar brezave që vinë. Unë kam gjetur në Itali, mes tjerave, mbiemrin tim. Po e marr mbiemrin tim. Kraja. Por të shkruar me C dhe me I. Janë në Itali disa qindra familje që unë i kam kontaktuar dhe i kam çuar në dhuratë, ja, librin e Skënderbeut, ju kam dhuruar gjithëve, dhe ju kam kujtuar që ky mbiemër është ky origjinal me K dhe me J. Por në Itali janë thjeshtuar si mbiemri Skanderbeg në vitet 20, u hoq K-i dhe sot është Skanderbeg me C. Pra, këto njerëz kanë lënë dëshmi mbiemrin e tyre, origjinën e tyre, ne duhet vetëm t'i lexojmë, t'i shohim, t'i ndjekim, duhen ambasadorët t'i ndjekin, duhen atashet e kulturës. Ora, Alban, shyqyr që je ti, po këta tjerët nuk do ndjekin, mos Alban, duam, s'duam, ne ti ambasadori ynë kulturor atje.